Pas dështimit në provë të portierit malazez Nemanjas Çekić, sulmuesit Rolović dhe serbit Aleksandar Rakić, Vllaznia po vion sërish për kërkimin lojtarëve në tregun e huaj, pasi sportistët shqiptar duke një pistë thuajse e pamundur. Kështu drejtuesit e klubit kanë hapur dyert për futbollist jo vetëm nga Ballkani, por duke tentuar dhe më larg, madje edhe në kontinente të tjera. Një sulmues dhe një mesfushor janë dy prurit e reja, të cilët kanë marrë miratimin e trajnerit Cungu për t'u testuar. I pari është Leonardo Belmanin nga Brazili. 21 vjeçari është një sulmues i mirëfill dhe vitet e fundit ka luajtur në ligat inferiore të Italisë. Nga menaxherët ai ka marrë informacione për Vllaznin e prandaj do të tentojë të bindë stafin drejtues për të nënshkruar me të. Ndërkohë, futbollisti dytë është bjedhrusi Rekić, është 26 vjeç dhe luan si mesfushor me tipare sulmuese. Në fillimet e tij konsiderohej si një nga shpresat e mëdha të futbollit bjedhrus, por gjithçka ndryshoi në vazhdim. 26 vjeçari ka zhvilluar rreth 30 ndeshje me kombëtarin e 21 vjeçarëve të shtetit të tij, ndërsa ka luajtur me disa ekipe të bjedhrusisë. Gjatë karrierës, Rekić ka provuar dhe kampionatin polak, ndërsa së fundmi ka qenë pjesë e ekipit Trakai në Lituani. Mbetet për të parë se çfarë do t'japin në fushë të dy futbollistë, pasi kolegët e tyre të mëparshëm në provë kanë rezultuar shumë të dobët, duke zhgënjur jo vetëm stafin drejtues, por dhe tifozërinë. Çdo ditë më shumë, goditja elementëve cilësor përmes provës po rezulton në skeme dështuar për klubin.